Kryetari i shoqatës Alba Montenegro, Burhan Çulic, shprehet se asnjë kandidat që është në garë për Bashkinë e Re të Shkodrës nuk ka kontaktuar me komunitetin malazez që jeton në qarkun Shkodër, qoftë edhe për t'u njohur me problematikat e tyre. Çulic i quan paftësi të dy partive kryesore politike dhe një mosvlerësim ndaj minoritetit malazez që jeton dhe punon në këtë vend. Këta flan. Paftësi e dy partive. Po ta them, paftësi e Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike. Ta them turp ken. Se jemi me mija këtu, që kena kontribuat dhe kena dërt zhakën dhe ne, ashtë më i dërësim, vjen keq me konsideratet që kam për personat veçanë të partijit të nëshme, kjo është një pak ubisi e jeshtë zakonshme. Se dhe ta kur dojnë në isen, thrasin, kur dojnë, së bjen mend, ka shturp. Kryetari Burhan Çulic shprehet se marrëdhëniet mes dy shteteve janë të shkëlqyera, ndaj është e pafalshme që minoriteti malazez që jeton dhe punon në qytet dhe fshatrat përreth të anashkalohet në këtë mënyrë. Pa tolerueshme, e pa pranueshme, Malizi me Shqipërinë janë marrëdhëniet në nivelin më të lartë. Pra, ambasadori dhe sekretari në ambasadën malazeze në Tiranë janë shqiptar. 15.000 deri te 20.000 janë vetëm në Shkodër rrethin. As nuk luhet as me pakicat, se janë gjatë, s'kanë vdek. Sipas shoqatës Alba Montenegro në qarkun Shkodër, numërohen mbi 15.000 antarë të komunitetit malazez, një numër i lartë që sipas kësaj shoqate duhet të merret në konsiderat edhe nga programet e kandidatëve që luftojnë për kreun e Bashkisë së Re Shkodër.